Djali i veprimtarit të çështjes kombëtare Ukshin Hoti, Andin Hoti, i ka hyrë garës për deputet të Kuvendit të Kosovës me qëllim që të jetë zëri i rinis në institucionin më të lartë ligjvënës, e po ashtu zë i fuqishëm edhe i familjareve të të pagjetur, të cilët tash e 18 vjet kërkojnë më të dashurit e tyre. Pse ka vendos të jenë pjesë e listës PDP-s është për shkak të vlerave, për shkak të vizionit të qartë që ka Partia Demokratike e Kosovës, edhe për shkak që Partia Demokratike e Kosovës udhëhiqet mendoj unë nga parimet që i kanë rënë të vlerat e luftës, të vlerat e ushtrisë shërimtare të Kosovës. Në njëjtën kohë kam marrë këtë përgjegjësi të jem kandidat dhe të jem shpresëtor në deputet në Parlamentin e Republikës Kosovës, në mënyrë që të mund të kontriboj në çfarëdo forme si pjesë e Parlamentit në interes të qytetarëve të Kosovës. A i thekson se në kuvend do të jetë zëri i të rinjeve dhe familjeve të të pagjeturve. Do të mundohem që me antë kontributit tim, çdo iniciativë që fillon nga rinia Kosovës të procedohet me parën qëfar të komisionit shofë në parlament. Do të mundohem që rinia Kosovës të ketë një perspektivë më të mirë në Kosovë dhe mos të kërkoj të thema ashtu, mos të kërkoj atë dhe dytë jashtë Kosovës. Në fokus timin tjetër do të jetë edhe të pagjetur, ashtu siç e thatë edhe ju. Ne e dimë që në Kosovë janë mbi 1600 persona të pagjetur. Unë e kam pjesë edhe familjare këto. Babai im është i pagjetur ende. Edhe natyrisht që do të jem një zonjë fuqishëm, jo vetëm për vetë si familje, por për gjithë 1600 familje që ende ju mungojnë personat e pagjetur. Mirë po mendoj që kjo nuk është vetëm për neve, kjo as Kosova nuk mund të jetë normale, as Kosova nuk mund të jetë përpara, nuk mund të jetë një proces normal, pa e zgjidhur edhe këtë pjesë të historisë së saj, e cila është e dhimbshme, mendoj jo vetëm për familjarët e saj, po për krejt Kosovën. Hoti tha se duke qenë i propozuar nga dega e PDK-s në Rahovec, qytetarët e asaj ane do t'i përfaqësoj denjesisht dhe t'i ndihmoj me të gjitha mundësitë. Krusha, në fakt është vendlindja im, është vendlindja edhe e babit tim. Edhe pa shmangshëm që kam e pas një fokus veçantë edhe komuna Rahovecit, tu e pas për bazë edhe ato që e thatë ju. Unë është e vërtet që nga Rahoveci jam propozu nga komuna, do të thëtë nga Dega, Partisë Demokratike të Rahovecit, jam propozu e unanimisht me qenë kandidat për deputet, edhe kjo më ka po mundi krenor, se edhe komuna Rahovecit, edhe komplet Dega, Partisë Demokratike të Kosovët në Rahovec, e ka po të arsyshme që me malon ndorë një farë njëre që unë me qenë zoni t'yne. Unë do t'jem zoni i gjithë Kosovës, ashtu që e thash ju, sepse jemi me një zonë. Mirë po në veçanti do t'jem zoni i gjithë qytetarëve, së bashkë qytetarëve të mitë Rahovecit. Ju e dini që Rahoveci ma shumë njët në bujësi, ashtu që do t'jetë njëni për prioriteteve që do t'a kemë, do t'a qojmë për para në bashkëpunim me qytetarët e Rahovecit. Hoti beson se fillimi i ri është një platformë e shpresës për qytetarët e vendit, pasi vetëm koalicioni PDK-AAK Nisma mund t'a zhvilloj vendin. Qytetarët kanë fillu me kuptu që platforma fillimi i ri është e vetëmi alternativë të cilën Kosovës i duhet për momentin. Edhe kjo mbështetje, unë faktikisht jam në vizitë që një javë diçka në teren të Kosovës në strukturat e rinisë, edhe po shoh një shpresë të secili qytetar po të rinia që platforma fillimit të ri do të jetë në më adresë e tyne për me u zhvillu, si ekonomikisht, si në arsim Kosova e tutje. Mënoj që keme pas për krajën edhe të qytetarët Kosovës, e sidomos qytetarët e Kosovës nuk kanë faj, sepse gjatë kësaj kohë, gjatë 3 vjetëve të kalume, e kemë po paka shumë që ka ndodhë me Kosovën, e dim që në Kosovë nuk ka pas hapsira edhe nuk ka pas mundësit vendimare të rësot. Qytetarët e Kosovës kanë po edhe atë pjesën tjetër ku Kosova po vetë shkatrohet nga disa persona, kështu që mendoj që alternativë vetën tjetër nuk kanë me pas, është që kjo që kanë me mbështet fëqishëm edhe ata. Po ti beson në funksionimin e koalicionit PDK-AAK Nisma, të cilin e quan koalicion të shpresës për qytetarët e vendit.